Të ndëruar shtetar, vëzër dhe motra shqiptare, duhet të thëmë disa fjali lidhur në këtë koncertin që ka që bujtë madhe në Korsh, se unë e kam qenë një ndër për pjesëmarrësit e këti eventi. Unë e kam menduar se kjo ka lidhe me artë, por po e shoh se s'ka fare lidhe me artë. Këtu kam gabu pak, dhe pranoj gabimin tim, se unë jam muzikant, nuk jam politikant, nuk merrem me politikë. Dhe kjo ka marrë një konotacion politik dhe unë mu për këtë shkak edhe kam vendosë të tërhiqen nga kjo event për shkak që se shumica e jush më kanë sugestu që mos të marrë pjesë. E une nuk do t'i kundërvijem shumicës e juaj, do t'a respektoj qikur në zgjedhje. Që i ku mund zgjedhjet, e une do të kaloj në opozit, do me thonë se pavarësisht që ka pas edhe ofendime, sharje, ka pas edhe shumë përkrahje, une e respektoj shumicën dhe nuk do të shkoj në Korç. Ati kam pas dëshirë të flak të shkoj, se s'kam këndu kur në Korç. Kam dash të shkoj atje ta këndoj këngën Qamadani, Via Via, ta këndoj këngën Ademir Sharit, dhe ta këndoj asaj masës. Por, për shka këtë rëthanave që thash ka ndodh, une nuk do të shkoj në Korç. Më vjen keq që më duhet të abi këtë vendim. Nëse, vetëm nëse ndodh diçka që ai muziktari mos të marrë pjesë në këtë event, atëherë do jem aty. Por kjo për momentin është në fuqi. Une, Shemi i Lirët, nuk do të jem në eventin e Birra Fest në Korçë. Ju përshëndes të gjithëve.